Ja, te kemi rikthyer në studion e mirëmëngjesit, nderuar të shikues, në këndin e bisedës do flasim për shtegun e lirisë, ecja në ndërim të atyre që ranë për lirinë e Kosovës. Çfarë ndodh? Një grup i njerëzve të Mërgatës, djem të mrekullueshëm që ka Mërgata shqiptare kudo në botë, kanë marrë një iniciativë të tillë për të nderuar ata që dikur në një kohë i ecën ato shtigje dhe fal tyre, jo vetëm që i ecën, po edhe i përgjakën, i lanë me gjakë, me natyrisht me sakrificat e tyre për të arritur deri tek liria dhe pavarësia që ne sot gëzojmë. Në emër të gjakut të tyre sot ecet në vende të ndryshme për t'i nderuar ata. Rastis që nesër është përvjetori i rënjes së Ilir Konushevcit, realisot, edhe që nesër vazhdojmë me ecjen që natyrisht këtë vit i dedikohet Ilir Konushevcit. Jam në studio me organizatorin Gani Nua, faleminderit që je këtu, Gani. Faleminderit, faleminderit, po ftesë. Dhe me zotin Bekim Shyti, bashkëorganizator, faleminderit që jeni me ne. Faleminderit. Sot, me qënëse është ditë pushimi, e keni lëmë për nesër, por realisht sot do duaj të niste ecja në nderim të atyre që ranë, e në Veçanti, me qënëse po lidhemi me përvjetorin atër i dedikohet Ilir Konushevcit. Faleminderit mas pari të kës, që gjithmonë në hebë mundësin që ne dvim, të shprehemi, të njihemi, të lirë, ashtu si që ranë herojt dëshmarët tanë që ne tjetojmë të lirë, të flasim të lirë dhe të kemi mundësi të shprehemi ashtu si që duhet, sot është një ditë sa e dhëmshme aq krenare, kujtojmë herojnë, njeriun që bëri shumë që ne sot jetojmë të lirë, Ilir Konushevcin, komandant mërgimin, doktor Hazir Malin, që ishte një njeri që kishim gjithmonë në përkraje. Kjo rrugë ka fillu shumë një shpontane para 3 vite. Me që pas qlirimit, unë jam këthy dhe jetojnë mërgim, si shumë shokët me, ka rastis para 3 vite të jemi në Kosovë mujnë në nëndë për 4 javë dhe ja kam shprej dëshirën mikut, shokut, bashkëluftarit edhe njeriut që mund të ndaj nga familje Bekim Shyti, kam dëshirë atë rrugën që e kanë bo shok tanë që e kemi bo ne të kalojmë njëherë. Sa bukur, Bekim, si ka qenë par vjetë, si ka qenë vjetë dhe si do t'jetë si vjetë, me qënëse je bashkë me Ganiu, nga të rego pak, ka keni jetur kush është pjesë e këti organizimi, si e aranzoni ose organizoni kompletecjen, shtegun, ka shkoni? Këllim është falimderit për ftesën, shëndetit gjithë të shkuës në ndjekën, është ditë veçantë, sa është, e tha dhe Ganiu, dhimshme sot, kujtojmë dëshmorë që kanë ra për këtë venë, është shumë pjesa tjetër krenaria e Kosovës. E tha dhe Ganiu që ka qenë shumë spontane, po kam qenë vazhdimisht iniciator i nismave sportive, sepse marshimi në përnatyrë është shëndet, dhe në këtë rast sa është kujtim për ata që kanë sakrifikuar shumë, sepse nuk jemi vetëm ne që kemi sakrifikuar për lirinë e Kosovës, në që nga viti 1920 që është në shkëput kjo pjesë e Kosovës nga Shqipëria, une nuk besoj që asë njëherë shqiptartë nuk kanë pushuar së vepruari për lirinë e Kosovës, mirë po organizim më të mirë fillt, se kësa e radhe, nuk kishte asnjëherë. Do të thonë sepse unë kur erdha nga Evropa, kur erdha nga Gjeneva, përjetova një diçka që nuk ka qenë organizim të tillë më herët, edhe nuk kisha ndëgju. Do të thonë vija në adresa në Tiranë, në Bajramtësor, në Kosovë gjithandaj. Kështu që lufta për kohën e luftës. Kështu që këto organizime unë besoj që janë të mira dhe për pasardhësit tan, për fëmijët tan dhe për gjeneratat e reja që ti shohin shtigjet se ka kanë marshuar djem dhe vajzat më të mira që ja kanë falë jetën Kosovës, e sigurisht që falë gjaku edhe përpjekje të tyre, lufta të tyre, bashkë me NATO-n, nëse djemi të lirë dhe përflasin në televizionin të uaj. Kështu që iniciativa e marshit ka qenë krejtë spontane, faleminderit Ganiut fillimisht, shkak se unë vazhdimisht merrem me aktivitete dhe jam në natyrë, kam marrë pjesë në garat të ndryshme, por sot jemi ardhur që të flasim për marshin shtigjeve të që kësë është viti i tretë dhe gjdo vit bëhet më interesant për gjeneratat e reja, po sigurisht që saherë që kemi marshu, tash është viti i tretë, po përflasë për këto dy vitet e kaluara, kemi ushtarë që në momentet caktune rrok emocion, edhe kur përflasë tani, po i kujtoj, evokojnë kujtimet të jashtë zakonshme gjatë shtektimi të tyre, sepse ka qenë jashtë zakonisht e vështirë me barat mëdhaja, rrezikun fushë minuar, rrezikun të hasë në një pritë të organizuar, dhe me thonë, dhe gjitha këto për shkak të furnizimit me armë të QK-së dhe të futen në Kosovë për të luftuar.
një kohë e lavdishme shumë, natyrisht e dhimbshme shumë, krenare fort. Si e kujtoni? Dhe tani, kur një pjesë goxha e mirë e shokve nuk janë më, janë skalitur në altarin e lirisë, ju esni atyre shtigjeve kur dikur i kalonit në këmbë, po i kalonit në tjera rrethana. Kurse kisha besu që kaloj 23-24 vite dhe kur e kujton për parimin, kur i kujton shumë njerë që kemi rrugë këtu, me ta kemë kaq emocione. Është një diçka shumë e veçantë. Më bëri një pyetje një mik, pse kaq vrull, pse jep kaq zor me bë këtë organizim. Për mua nesër do jetë një ditë shumë e veçantë jetën time. Do takoj familjen e Ilir Konoshevçit, vllavin e Adrian Krasniqit, Muj Krasniqit, Tagran Ramës, e shumë e shumë djemë dëshmorëve. Kanë arë tre djemë të mi për Gjermanijës, kanë marë një Gjerman me veti, do vinë djemë të këtina. Ka arë dhënëri i vëllavit Adrianit, e ka marë një Holandes me veti, a i do në ingjizon me dronë. Të thëtë kjo, po bëhën një diçka shumë e veçantë. E veçantë kuptimin se të shofin rinia pasarësit tanë, se liria nuk në ka pikë për qielit. Ne do e bëjmë atë rrugë nesër për qef me ngarkesat vogla. Po, para ca dite kisha një bisedë me Ilirin, Ilir Krasniqin, vllavin e Adrianit, edhe më tha, Adriani tha, kishte një mace, një vogë, dhe ushtari, çdo ushtarit, jam matë ke 50 kg, do të mi marë. Edhe që ka mundësi mbit 50 kg me dëshirë të ati tjetrit. Do të thotë, imagjironi trupat një mëcaktë po, të rinjve atëherë. Po, nesë do e bënë rrugës gjatë ditën, do kemi ujë, do kemi gjërat mira, e kemi rrugëtu atë regullisht natën. Së do e kemi atë pesh 50 kg. Edhe nëse keni, keni me gjërat mira, me gjërat që ju ndimojnë rrugës dhe ju me gjërat cilat... Kështu që unë e kam qenë gjithmonë i thtarë dhe jam gjithmonë i thtarë, gjërat mira të i vuhët themeli, gjëhen të bëhen përmes institucionëve. Unë e kam dëshirë, besoj shumë shpejt, që shteti sa Kosovës... Sa keni përkraje për këtë organizim? Po du me të pytë realisht, dhe dinua edhe cila është kërkesa që një organizim i tillë të bëhet nështë institucional, të marë për si për shteti një ecje të tillë që nuk është për njërin nga dëshkuarët, është për të gjitha ta që njerëzit që janë fliju, nuk janë fliju në emët në asni partijë, janë fliju në emët popullit. Ata janë bete popullit, ata janë bete qeverijës, qeveria e ka për detyrë këto nisma, që për fatë keqë, do të thamë dhe në këtë studio popullit, gjithmonë i ka pri qeverijës, historikisht. Ne i kemi pri, edhe qeveria kur e sheqë që diçka bëhet atraktive vjen. Kështu që unë i bajnë thirë e sot qeverisë Kosovës, ta merë këtë organizim, ta shtim, ta banë kuadër shtetit. Do tradicionale. Do tradicionale, do më thonë që të bëhet gjithmonë me 10-in, 5-in, do bëhet marshimi. Marshimet bëhen ndryshe. E kemi bë vitin e parë për Smolicë, e kemi bë vitin e dytë për... Për në Shecë? Jo në Për në Shecë, po të Plakun, Shishman. Shishman. Ta është dëshkojmë për Junik, vitin tjetër do bëjmë dikun tjetër. Gjithat rrugë që i kanë shkel ish presi tanë, do i bëjmë. Sa kilometra rrugë bëni? Edhe cila është vija që ju do të apërcilni? Si vjetë? Po rrugën mund të fletë bekimi se kjo është... Po bekim, është sportista i dhe të realisht... Sepse ka nismat të tila, ne kemi diskutuar shumë herë në studio, ka nismat të tila mbajnë për shembull për festën e flamurit, për ditën e shtirimit, për data historike, le ta themi që marshojnë të rinj sportistë, dedikuar një çështje të caktuar ose një kauzë të caktuar. Cila është dia? Meqense po i dedikohet dhe më thon shtigjeve të ÇK-s, fillojmë nga Tropoja, vazhdojmë për Ujez, pastaj nga Ujeza do të vazhdojmë për Junik. Gjithsej janë 16 kilometra, mirë po është terreni jashtëzakonisht i vështirë dhe në këtë shteg ne do të kujtojmë njerëzit që kanë organizu, dhe me thonë, logistiken, do të shohim se qëfar vujtë e shtakrifitër, se mëndime shkanë kalu ata që kanë siel armatimin nga Kosova, e pastaj edhe pjesën tjetër lavdit e dëshmorve të ramëve të pjesës të Kosovës. E kuptoj, cila është gjëja më interesante, më e veçantë, më e bukur, ose e trishtuar që keni dëgjuar gjatë tyre tri viteve, nëse kjo është viti tretë, por gjatë viteve të kaluara në ecje, sepse kur e ecë, kur liron mendimet njeriu edhe kujton, sepse janë krisë shok luftës edhe që ju keni shtetuar në ta. Nesër, rrugën që do ecim nesër, do e kalojmë venin kur me dytin tetin të nalë të tetës, dy ditë para se unë t'i baja 30 vite, kisha Ilirin, kishëm Begrizën, kishëm Mortajën, ishte bekime, shumë shok tjerë, kemi rastis, kemi gjetë një ushtarë të që kësë të vrarë, edhe a i kanajt jashtë kohët gjatë,
Edhe kur e kalon aty ke emocione edhe sot pas gjitha këtyre viteve, domethënë çdo perimetër I rrugës e ka një historinë vetë. Ku janë plagos njerëzit, ku na kanë granatu aty te Ojeza 98-ën duke u tërheq me që ishte plagos ushtar im të marr gashin, unë detyrohem nga Ramush Aradini që të kthehem për Shqipëri, domethënë ta lë unikun edhe të kthehem për Shqipëri, në atë kohë kemi marr familjen e Murtajës dhe në kufi kemi rënë prit. Edhe ku kemi rënë prit në kufi, gjithë ushtarët e mi kanë dalë, Bekimi kanë dalë në tonë, unë kam metë me nanën e Murtajës, bashkim lokën edhe nipin e Murtajës, po flas Fadilin nga Jasiqi, kemi metë aty se nuk më isha me hekë duart të tiquni, se në granata ishin shkije. Mm-hmm. Gjithë janë këto përjetime që janë të veçanta, që të sjellin 25 vite mrapa. Kam interes të di fëmijët tuaj, si e përjetojnë. Jo vetëm këtë shteg, por këtë rrëfim, këtë narracion që ju flet në veten e parë, me diçka të përjetuar nga jati. Unë kam bazuar në shtëpi, prandaj po duhet të pyet si pse tash djemt janë të mëdhej, fëmijët janë të rritur, edhe për Bekimin po besoj fëmijët e vet janë të rritur dhe ju tregoni me nostalgji. Ne kemi përjetuar shpesh në prindim ka qenë luftën e dytë nacional shëmtare dhe ku më ka fol mua në atë kohë s'më ka duk kaq interesant. Vitin e kaluam çuni jam Sovrani ka rastis me qëllun Kosovë, e ka marrë edhe shokën e vetë Gjermanin dhe kemi rrugtu bashkë. Edhe vau, kur më rrinë të kufini, ishte emocionum se po që nuk ka qenë edhe letë periuda e 98-ës që në kam lonë gruën me dy quna dje, edhe quni tretë në kalinë kur kam qenë luftë, edhe tash, kur e i prekin gjonat vetë, kanë respekt hala ma shumë. E kuptoj. Për ju e Bekim? Falë Zotit që fëmijat tanë jenë rritë në liri. Ata jenë rritë pa frikë. Ata jenë rritë me jetën e fëmirisë. Ne si kemi pas to. Neve robria në amurë edhe fëmirinë. Në amurë edhe robrinë. Zakonisht arë që iknim në shkollë ose kudo që shkonim, gjithë kohën frika nga këshilla nga prindë, në të lutëm fshe e këta se po të takojnë, po të kontrollojnë, po të bojnë. Ata, unë e besoj që janë tani edhe më të rima se ne, sepse ata nuk jenë rritë me frikë, ata jenë rritë në liri dhe ne duhet t'i transmitojmë që pavarësisht kësaj që ju jeni rritë në liri, I keni një jetë më të mirë se që kemi kalu ne, ju duhet t'i kujtoni këto shtegje, duhet t'i kujtoni këto sakrifica që I kanë bërë djemë dhe vajzat më të mirat Kosovës që mos përsëritet historia, sepse ata popuj që I kanë harru historit e veta dhe sakrificat e veta, ka rastismi ju përsërit. Fatë dhe kundera. Nuk kam ndëgju asë njëherë në botë që liria ju ka dhonë dikujna, ju ka dhuru dikujna. Lirin e kemi fitu me gjak më ndjerës, me djemë dhe vajzat më të mira, me përkrajën e këtë poplit dhe me ndimin e natës. Êshtë veçant kuruktojmë, është djali Agran Ramës, Moni. Ka qenë 3-4 vitin atë kohë. Edhe a I tash për shdo vit vjen me neve. Gjatë drugës, gjatë bisedave, aty një intereson më shumë ka, si kini bënë, si kini hejtë, si një ushqy. Nuk e kishim këtë lukë sot, kemi këpucat mire, kemi veshjet mire, dhe mërë ato këpucat në ashin nga jashtë, shka në qëllojshë. Mosu ankojnë dhe muzikisi. Pak shaka, ajo është me gjithë respektin e mundë që ju e dini që kam përqep të temë. Në veçantë është aty me djemë të dëshmorëve, me fëmijët e dëshmorëve, me familje të dëshmorëve të rukëtoha taj rukë. Ato sa na... Dhe rëfimi në vetën e parë, si që thash është historike, është autentike, rëfime të pa dëgjuara më parë dhe është mirë që dikush t'i ngjizoj, t'i shkruaj, çfarë thot Bekimi, çfarë thot Gani, çfarë thot ai tjetri. Nuk I dihet tjetrës. Ti kemi faktet aty. Jam shumë I lumtur mos I mes Borxhë edhe Gjevdet Dukës, që është edhe ai në këshillin organizativ që ne si këshill nuk kemi dashur kurrë të qesim çmimin vetit. Kështu që ky organizim është I popullit. Dhe ne e dedikojmë gjithë aty në njerëzve që vinë nesër me neve. Që na bashkëpunojmë, që rrugtojmë bashkë, nuk kemi nevojë të thojmë kush çka, por të bashkë. Medaljen e lavdisë për përjetshme ju e keni fituar në 99-ën, kam përshtypjen këto tjera që vinë pas është diçka tjetër. Faleminderit shumë që ishit sot, ju uroj ecje të mbar, sepse I ndihmon edhe shëndetit për as gjithash, ndikon shumë në shëndet dhe ju përgëzoj për këtë nisje. Bëjmë ftesë aty je mirë se ardhëm me ecën nesër me neve. 16 kilometra mund ta përballoj. Po thepisur ai është I gjetur, kështu që do të kemi kujdes. Faleminderit. Është edicioni I lajmeve I orës 8, pastaj kthehemi në pjesën e dytme të tjera zhvillime, qëndroni aty.